e thënë në shifra, Reale Shqipëria ka eksportuar 106 milion euro mallra dhe Kosova ka eksportuar 31 milion euro mallra. E krahasuar me të njëjtën periudhë në vitin e kaluar, del që Shqipëria ka eksportuar 30% më tepër dhe Kosova 10% më tepër. Këto janë të dhëna zyrtare dhe nuk janë të dhëna, domthonë, nga apetitet ndryshme që un po marr totalin e volumit të shkëmbimeve midis Shqipërisë dhe Kosovës. Kjo është më e saktë se sa, domthonë nuk ka rëndësi a janë 800, a janë 700, a janë 600, sepse mund të ketë nga ato për shembull që janë dhe fiktive që nuk kanë bërë një aktivitet në Kosovë para 10 vjetë dhe sot nuk ekzistojnë. Në letra, quhen domthonë organizme ekonomik që funksionojnë ose e njëjta gjë me ato që nga Kosova në Shqipëri. Nuk do të hynë në lojën e shqiptarëve të kompanive që janë, po unë do të them që tendenca është në rritje. Kjo është shumë e rëndësishme.